123 milion euro është totali i taksave që ka mbledhur dogana gjatë muajt të parë të vitit dhe në gjysmën e shkurtit. Zëdhënësi i doganës Adriatic Stabileci tha se të hyrat e përgjithshme janë më të larta se vitin paraprak. Sipas tij, ekonomia ka filluar të funksionojë, kështu janë rritur konsumi dhe importi. Zëdhënësi i doganës së Kosovës, Adriatic Stabileci, thotë se ka ulje të kontrabandimit me mallra, ndonse rastet më të shpeshta janë ato ku tentohet të kontrabandohet me medikamente mjekësore dhe pije të gazuara. Stabileci thotë se të hyrat e përgjithshme janë më të larta se viti paraprak, derisa sipas tij ekonomia ka filluar të funksionojë duke u rritur konsumi dhe importi. Vitin e kaluar, apo periudhën për janari dhe në gjysën e shkurtit, ne kemi pas të mbledhura në vitin 2020 111 milion euro të hyra për buxhetin e Kosovës, derisa këtë vit është fillim viti i mbarë dhe ka arritë në 123 milion euro totali i taksave që ne kemi mbledh, që nën kupton që jemi 11% më shumë se vitin e kaluar. Stabileci thot se pandemia ka ndikuar në të gjitha sferat ekonomike në Kosovë, për çka shton se ka pasur ulje të tentim kontrabandimeve. Produktet cilat janë më të favorizume për kontrabandës janë produktet cilat shiten, transportohen në mënyra më të lehta, për shkak se ne kemi pa, për shembull, derivon, kemi pas edhe derivatet e naftës, po me rregullimin e tregut, problematik pak a shumë është minimizuar, gati është zhdukje e sipër. Tani kemi disa raste kur kemi kapim rastet të kontrabandimit me medikamente, kapim rastet të kontrabandimit me pije të gazuara, cilat vijnë nga shtetet e ndryshme. Të hyrat vjetore të doganës në 2020 janë 1 miliard 30 milion euro, ose një rënje për 10%.